Përshëndetje, dashur Altin. Përshëndetje, Gimi. Mirë se erdhe. Mbaj në duar disa guaska, dua t'ju ngjaj juve në këtë moment. Kam ardhur pra në brekun e detit, në Divjak, sepse dua të zbuloj përmes fjalës suaj, përmes pasionit tuaj, gjithë vullnetin dhe dëshirat e bukura që keni brenda vetes, për të zbuluar para njerëzve jetën e gjallësave pranë brekut detit. Sikundër më vonë do flasim edhe për jetën e gjallësave aty në pyllën e Divjakës. Një histori e madhe besoj që nis nga fëmijëria për juve. Miserdhe në habitatin tim. Je me fat që sot ke gjetur ta mbajmë në territorin që unë preferoj më shumë, që në historinë time këtu e kam nisur karrierën time. Bravo. Edhe ti je me fat sot që ke ardhur pikërisht në një ditë veçantë, sepse dje par dje modi ka qenë me stuhim, me fenomenet ndryshme. Po, vërtet, edhe në Tiranë po kështu. Edhe mbas stuhis, pa tjetër mua do më gjesh bregu detit. Sa vjeç fillon ëndra juaj për të zbuluar botën e molusjeve këtu, në breg të detit në Divjak? E kam filluar me detin, Gimi, sepse që në fëmijërinë time, prindit e mi, baba im më merrte mbas. Si çdo prind që i gëzon fëmijëve të tyre, edhe unë kam patur këtë lloj privilegji që të më merrte babai mbas. Edhe ky territor ku ne jemi këtu në plazhin e Divjakës ka qenë një zonë e kufizuar. I gjithë ky bregu i detit ka qenë plot me guaska. Ka qenë më aq shumë guaska si në për ishull koralor. Sa unë kur shkoja pranë detit luaja me këmbë me guaska. Aq shumë guaska, të ndryshme, të mëdha, të vogla nga më të paimagjinueshme. Edhe kjo u ngjit në trurin tim, në shpirtin tim, edhe nuk harrohesh më. Kaluan vitet, hym, filluam arsimin në shkollën, pata fatin e mirë që të kisha edhe një mësues biologjie të shkëlqyer, një njerëz që kur e kujtoj me nostalgji sepse ai nuk jeton më, një njerëz shumë i dhën mbas pasionit të tij, më donte, më mbante mbas vetes, ishte një ndër ata njerëz që bënte balsamimet mësues Todinaci. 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 E kujtoj me nostalgji.